Sot do të operojmë në këtë rendite të nderuar këshilltar në mbështetje të nenit 53.2 dhe 4, neni 56.2 shkronja e ligjit 139/2015 për vetë qeverisjen vendore, i ndryshuar në nenet 56, 57 dhe 58, si dhe të rregullores të funksionimit të Këshillit Bashkiak Mirdit. Sot bëjmë takimin e radhës. Me këtë rendite, 1. Projekt vendimi numër 238, fraksion 1, kryetarit bashkisë për miratimin e përfitimit të ndihmës ekonomike nga fondi kushtezuar për blloknimin deri në 6% për periudhën 01 deri me datën 31 dhjetor 2025, Bashkia Mirdit. Projekt vendimi numër 239, fraksion 1, prot i kryetarit bashkisë për miratimin e përfitimit të ndihmës ekonomike për blloknimin me fonde bashkie për periudhën 01 deri me datën 31 dhjetor 2025, Bashkia Mirdit. 3. Projekt vendimi numër 245 i kryetarit bashkisë për përcaktimin dhe përdorimin e fondit me burimet financiare të huaja, Bashkia Mirdit. Pika 4. Projekt vendimi numër 274, fraksion 1, prot i kryetarit bashkisë për miratimin e raportit të vlerësimit dhe parashikimeve afatmesme të ardhrave 2027-2029, Bashkia Mirdit. 5. Projekt vendimi numër 163, prot i kryetarit bashkisë për trajtimin me bursë shteti për nxënësit e shkollës mesme të arsimit profesional Shën Jozefi punëtor për vitin 25-26, Bashkia Mirdit. 6. Projekt vendimi 273, fraksion 1 i kryetarit bashkisë për një shtesë në vendimin numër 79 datë 30/09/25 të Këshillit Bashkiak Mirdit për miratimin e hartës së linjave të transportit mësuesve dhe të nxënësve që punojnë e mësojnë jashtë vendbanimit të tyre për vitin arsimor 25-26, Bashkia Mirdit. Pika 7 e renditditës, projekt vendimi numër 301, fraksion 2, prot i kryetarit bashkisë për miratimin e sipërfaqes për shfrytëzim inertesh në funksion të mirëmbajtjeve të rrugëve rurale të sipërfaqes pyjore kullot numër kadastral 20C prej 06 ha hektar. Ekonomi pyjore, kullosa kulme Dërvend, në administrim Bashkia Mirdit. Pika 8 e renditditës, projekt vendimi numër 343, fraksion 1, prot i kryetarit bashkisë për miratimin e sistemit të pikëzimit për programin e subvencionimit të qiras, Bashkia Mirdit. Pika 9 e renditditës, projekt vendimi numër 324, fraksion 1, prot i kryetarit bashkisë për miratimin e pagesës së plot për të dhënën e qiras mesatare në tregun e banesave për qarkun Lesh, si pas shkresës 224-12, prot numër 06/12/2019, Bashkia Mirdit. Pika 10 e renditditës, projekt vendimi numër 345, fraksion 1 i kryetarit bashkisë për miratimin e pagesës së qiras për një periudhë 1 vjeçare sipas vlerës tregut për familjar të pastre, Bashkia Mirdit. Kush është dakord të operojmë me këtë rendite? Abstenim, kundër, miratohet, faleminderit. Për endin e ditës apo? Tash po patë për endin e ditës, dakord. Edhe për endin e ditës është. Ajo për endin që ka lidhje me rendin e ditës është thjesht e mundur që ka disa kohë që nuk na vjen në rend ditës asnjë problematik komunitare. Këto ndikur kanë qenë shqyrtime, problemet qytetarëve, fshatarëve të tjerë nuk vinë më në shqyrtim Këshill Bashkiak. Pyetja e dytë është drejt për drejt për ju. Duke qenë se ne na mundsohen mbledhjet online
Unë mendoj që jashtë një respekt kundrejt atyre që na ndjekin, edhe që kanë qef me na ndjek edhe kur nuk jena online. Këshilli Bashkiak ka pas faqen Facebook që ishte aktive, kena zonë dhe rekord për shikueshmëri dikur. Ka qenë një faqe në YouTube që u hidhshin mbledhjet e Këshillit. Pse nuk është më faqja në YouTube që hidhen mbledhjet e Këshillit? Pyetja e dytë. Dhe pyetja e tretë, kjo është një kërkesë shumë e rëndësishme që mendoj i prek gjithë ata që kanë fëmijë në shkollat nëntëvjeçare, sidomos. E kam konstatuar dhe e kemi konstatuar dhe si prindër konsumin e cigareve elektronike. Dhe është një problem shumë i madh, sidomos në shkollat nëntëvjeçare. Ty do thush nuk kena punë si këshill, unë mendoj se po, duhet të nxisim pak policinë bashkiake që të këshillojë apo të shohë cilat janë ato subjekte që i shesin minorenve Viper, se si quhen këto cigaret elektronike. Është vërtet problem. Në rast se vihem unë e gjej se kush i shet, kështu që ju lutem shumë ti këshillojmë që mos t'ju shesin minorëve cigare elektronike. Faleminderit, kaq. Unë e di që në bazë të gjitha plus këtyre është në faqen e bashkisë çdo lloj informacioni gjithçka, edhe takimet e sotme gjithçka është e shfaqur në internet. Mësani në YouTube nuk e di, s'kam në informacion, por kryetari i bashkisë do na thot më qartë. Kryetari i bashkisë nuk ka se si flet për mbledhjet e Këshillit. Këshilli është organ i pavarur nga kryetari i bashkisë dhe kryetari i bashkisë nuk mund të vendosë se ku arkivohen mbledhjet e Këshillit. Mendoj, nuk e di tash arkivohen në arshivin e bashkisë dhe nuk janë të shkputur nga bashkia. Se ne jemi në funksion të bashkisë. Gjitha mbledhjet e Këshillit bashkisë janë të shkarkuara në YouTube. Nuk është asnjë mbledhje në YouTube. Bashkia Laç ka një faqe në YouTube, Bashkia Lezhë ka një faqe në YouTube, Bashkia Mirditje ka pas, ta edhe e të gjitha. Momentin që flasim, nuk edhe ka disa kohë që në YouTube nuk ekzistojnë më mbledhjet e Këshillit bashkiak. Kështu që ti e di që ne kena bo një performancë shkëlqyer në lidhje me këtë dhe kur s'kam qenë unë, kështu që pse duhet t'i largohemi kësaj kur jena marrë gjithmonë si shembull pozitiv. Kështu që lutem shumë të kthehet faqja në YouTube. Do ta shohim atë probleme dhe do ta kurse për sa i përket cigareve elektrike dhe ingranimin e policisë bashkiake, nuk e di sa do t'jetë eficiente kjo, sepse është e pamundur që të realizohet, por mirë është me qenë se i e pjesë edhe e shkollës duke pas dhe fëmijët në antarësim, le të ngret një bord nëpërmjet shkollave dhe të bëhet. Kështu që ne nuk mund dalim dot në këtë aspekt sepse janë të vështira problematikat e kësaj natyre. Sepse çdo shic, zoj, çdo shic ka disa rregulla të cilët nuk duhet t'i shkeli. Si për pijet energjike në çdo lokal, në çdo ambient, si për cigaret në moshën 18 vjeç. Pra, këto janë rregulla të cilët është shumë problem, por ky duhet mu ngrit në drejtoritë përkatëse atje ku ka mësimdhënie. Okej? Atëherë vazhdojmë me pikën e parë të renditjes. Atëherë. Po. Mirë, përshëndetje gjithëve. Ju uroj gjithashtu një vit të mbarë në çdo aspekt, edhe në punën tuaj të përditshme, por edhe si Këshill Bashkiak. Në fakt, për arsye të agjendës, pasi pres një grup që vin nga Italia për bashkëpunim me bashkinë dhe me komunitetin tonë, do më duhet të lëviz shumë shpejt. Doja që nëse dikush nga ajo që keni studiuar nga rendi i ditës që u ka ardhur dhe doni shpjegimet të kryetarit të bashkisë lidhje me pikat veçanta në rendin e ditës, nëse i keni të përmbledhura, mund të jap disa shpjegime me to dhe pastaj të largohem.
E dyta për sa i përket kësaj që sapo tha Gerta, ka një rregullore të shkollës, ka një ligj për arsimin, ka një mënyrë funksionimi brenda ambienteve të shkollës, çfarë është e lejueshme, çfarë s'është e lejueshme, dhe është totalisht stafi i shkollës që para nuk është totalisht të ndaluar çdo lloj elementi që ka lidhje me duanpirjen në ambientet e shkollës. Kështu që është stafi i shkollës që merr masat e duhura në mënyrën e zbatimit të atyre rregulloveve që ata kanë. Që aty fillon gjëja. Nëse pastaj dalim në aspekte tjera se si shitësit, operatorët që operojnë në territor, secili sërish ka një ligj për sa i përket gjërave që nuk lejohen të shiten nën moshën 18 vjeç, që secili e din. Normalisht që në momentin që kapet sanksionohet ashtu sikur e parashikon ligji, por kjo unë mendoj që e para duhet të jenë shkollat në funksionimin e duhur, mos lejimin. Sepse shkolla thot në ambiente, ajo cigaret vin nga jashtë, nuk i funksionon ata. Lutem, vin nga jashtë, por tani është e ndaluar dhe këta e dinë nxënësit e shkollës që është e ndaluar brenda ambienteve të shkollës të konsumohet cigaret. A kupton zoti kryetar se jetu kap me lojra fjalësh, unë them cigaret fute, mësuesit e din, nxënësit e din, gjithë e din që në shkollë nuk pihet duhan. Nuk pihet atë fusin çantë, momentin që mësuesja i ka kontrolluar çantën, i ka gjetë vapin. Dhe jo, nëse është pak rëndësishme se si e di unë se si ka pi cigare një fëmijë 3 ose 4 5. Unë jam shumë e sigurt dhe unë e di se kush e shet. Ju po të doj, policia bashkiake bën disa fletushka, disa gjëra që me i paralel. Shumë mirë do ishte pas një dhe këshillit, nëse din që kush shet, pas një dhe këshillit, ke organet kompetente që merren me këtë punë. Njoftoj. Ço tash shesin gjithë dyqanet, shumë bukur. Tash është një problem që ekziston, se më duket sikur e shpika unë. Jo, jam dakord me atë. Do të atëherë ne si këshill, si polici bashkiake ku jemi? Policia bashkiake do të vejë vetëm tabelën, do ta kontrollojë për tabelë, nuk lejohet duhani ose kjo, në moshën 18, s'ka që më i bën tjetër. Jo më shumë. Po ju tash ta bëni mësuesi. Ju lutem, a mund të hyj vetëm pak, me që si jam dhe më përket fushës. Normalisht që kjo është një thirrje sensibilizuese për sa bëhet fjalë për atë grup moshë që është problem, sepse ne në parë jemi prindër, pastaj mësues apo punojmë në instanca të ndryshme dhe të bëjmë një thirrje dhe një apel publik është vetë normale dhe mrena çdo lloj parametri njerëzor që ta paraqesim dhe këto. Unë jam mëse e bindur që ata fëmijët atyre grup moshave nuk e konsumojnë cigaren elektrike brenda ambientit shkollës, sepse shkollat janë të inkuadruara me kamera gjithmonë. Ama kjo gjë mund zhvillohet pas oborrit shkollës, pas portës shkollës, ku ne nuk jemi pastaj përgjegjës në oraret e pasdites. Në qoftë se ne dim shumë mirë që nga 0 deri në moshën 18 vjeç nuk duhet t'ja ushqesin shitësit këto lloj cigaresh, por edhe paketën një fëmije me liç, instancat përkatëse ne marrin veprime për ata shitës që i tregtojnë. Dhe sensibilizuese, nuk them dëshkuese, sepse edhe te shkolla, nëse është e nevojshme, ne mblidhemi si bord. Kemi bordin e prindërve, të mësuesve, edhe kalojmë pastaj në problematika mbledhim prindrit, jo përcjellim në mbledhjet e prindërve që të jenë dhe ato të kontrollojnë fëmijët. Ky është gjithë problemi. Të kontrollojnë fëmijën e vet, ja hapin atë çantë, ta kontrollojnë, më ta njekin një ditë fëmijën e vet mbrapa. Mos ju japin lek. Krejtësisht atë. Jo, realisht për sa i përket në ambientet e shkollës janë pra ka rregullore. Nuk është problemi. Etj. Tani për sa i përket operatorëve të cilët ose bizneseve të cilët i tregtojnë ato, absolutisht kanë një ligj që duhet ta zbatojnë. E dyta kanë sinjalet përkatëse që duhet i vendosin në ambientet të dukshme dhe të lezueshme nga konsumatorët apo nga blerësit, që kjo mund të jetë po detyrë jona për t'i kontrolluar nëse i kanë ose jo, apo po e zbatojnë si duhet këtë lloj kriteri ligjor që kërkon pikërisht ligji. Mirë, faleminderit. Tani nëse ka një pyetje lidhe me projekt vendimet,
Po. Dhe për patriotin edhe për të mësuar. Kemi kaluar vendim urime për detyrën kemi kaluar luka para një financim Të përbashkët. Përbashkët në partinë edhe Komisionin Bandor për kur do bëhet. Apo do të thonë ai mund të thotë Po do t'ja puni përgjigje, vende. Atëherë për shkak edhe të kreditë drejt. Është kreditë drejt. Unë kam pas kontakte edhe me zonjën Grap gjatë kësaj kohe, pikërisht për shkak të emergjencave, për shkak të emergjencave dhe treshëve të shumta të shiut që ka pas në gjithë territorin e Shqipërisë, normalisht edhe Mirdit, për shkak të emergjencave dhe në detyrimit për të shkput dhe për të marrë me punë të emergjencave që janë në gjithë rrugët rurale të Mirditës, është tash të shkputet puna edhe aty. Kështu që në momentin më të parë, të shpejt, bashkë me drejtorin e rrugëve, do vijojmë rrugën dhe të mbyllet sipas projektit që kemi marrë dakord me zonën Graf. Faleminderit. Shana unë diçka të shpejt. Ka ndodhur një konfuzion kolektiv, ta quajmë kështu, në lidhje me një bonus qeraj që është përnda para vitit të ri. Unë fola me Elën, po stita s'mora në informacion, është përnda një bonus qeraje, nuk e di se çfarë është përndar, por më kanë dalë disa njerëz, më kanë thënë që ka pas padrejtësia, ka pas, nuk e di se çfarë, desha me di çfarë është ndar konkretisht para vitit të ri dhe pse është ky konfuzion, sepse Vazhdim ledin, ishte pas lista të dinë. Jo, nuk është bonus qeraj, është tjetër gjë, është e din kryetari vetë. Bonus qeraj. Në projekte pastaj të ndryshme vazhdim fund. Po i ky. Jo, tani, atë do t'ja hap unë, okay, se po e para, nëse ju kujtohet, e kemi diskutuar në vitin, po sot i vit i bie, dhe kemi kalu në Këshill Bashkiak listën e të pastreve, njëkohësisht në atë listë për me kërkesë edhe të atyre familjeve të prekura nga tërmeti 2019-s, kemi përfshi afërsisht 50 familje, të cilat nuk kishte ardhur akoma grandi për rindërtimin e banesave. Këto 50 familje i kemi miratu në Këshill, i kemi miratu listë bruta ashtu sikur se realisht ishin në të shpallur përfitues nga lista nga dëmet e tërmetit. Ato familje jo të gjitha kanë mund të përfitojnë për shkak të ligjit të pastreve që nuk u jep të gjithëve mundësinë për të qenë përfitues për shkak të ardhurave apo shumë arsye tjera që nuk mund të jenë përfitues të bonusit të pastreve. Disa janë jashtë shtetit, në emigracion, disa tjerë kanë të ardhura ekonomike më tepër se sa është e liushme për të qenë përfitues, dhe në këtë mënyrë ato familje të cilat pra janë miratur në Këshillin Bashkiak në fillim të vitit 2025, por që ligji nuk i lejon për shkak të ardhurave të jenë përfitues, janë hequr dhe gjatë fundit vitit Këshilli ka miratuar një listë tjetër të disa familjeve të cilat janë të pastreha dhe kanë problematika me strehimin. Kështu që është ajo listë e cila është miratuar në fund të vitit që lam pas 2025. Tani në vitin 2023, nëse ju kujtohet, nga qeveria është ndërprer bonusi i tërmetit, bonusit për familjet e prekura nga tërmeti 2019-s. Dhe në prill 2023 është shkput ky bonus dhe asnjë familje nuk ka përfituar nga ajo moment. Por për t'u marrë ndihmë atyre familjeve që realisht nuk kishin marrë grandin e rindërtimit, ne kemi kaluar në 2025 për t'i qenë tek të pastret gjerë dhe në këtë mënyrë është vepruar në 2025, pra në fillim të vitit 2025. Jemi përpjek të mbështesim disa familje në fund të vitit, që janë miratuar në Këshill, kaq mund të them por konfuzion nuk e di sepse për shembull mu më erdhi një kërkesë sot në
bashki, ma solli fiks Ela që është merret me pikërisht me pjesën e të pastreve. Një kërkesë nga disa familje në te zona e ndërtimit, që janë pajisë ose më saktë janë shpërndar banesat që në vitin 2023, që ato shprehen sepse nuk kemi marrë bonus, që në fakt në 2023 ata kanë marrë banesën, në nuk mund të marrin, pasi marrin banesën, nuk mund të marrin më bonus. Nuk e di sa i qartë jam në shpjegim. Pra një familje që ka marrë banesën e rindërtimit nuk marrë më bonusin e pastreve, është jashtë gjë logjike. Jemi përpjek të ndihmojmë ato që nuk kanë marrë grandin e rindërtimit brenda kufirit ligjor që na lejon për t'i ndihmuar. Ka familje që nuk e përfitojnë për shkak thashtë atyre arsye kritere ligjore që kërkon pikërisht 1 pas 3, po ka pas familje që i kanë përfituar dhe në këtë mënyrë i kanë marrë ato që i kanë përfituar. O, koridor. Son. Mërëve me telefonin. A mund të ka pyetje tjera që mund po. Atëherë kisha një kështu. Këto probleme sepse për disa shtrohet rendi i ditës, pyetjet janë rreth renditës dhe tu të kishë bëj pikë 11 të ndryshme. Dhe këto gjëra mund të trajtohen këtë të ndryshme. Sepse rruga e lufeve nuk ka gjë përbashkët me familjet që bëjnë që nga filoni. Pra, këtë e tjera ti morën punën, si thonë mere. Të vazhdojmë me rendi e ditë dhe këto të tjenë këtë të ndryshme. Kërkoj. Jo, nga që të lëviz unë, ju a kërkova unë të... Një orë është të këshilli. Krytar, kisha një kërkesë. Më të rëndësishme të Ka 3 rendi ditës është vazhdojnë përdorimi në ndryshme të pëdalit. fondit të grandit të performansës për qendrat po. fitore për të moshuar. Po. Dhe të Komisioni i Ekonomisë kërkova që të përfshihen ato pensionistat të rritur. Tani, Di se sa ka marrë parasysh. ne kemi drejtori, edhe këtu besoj është se edhe këtu është për të sqaruar diçka në fakt. Pra, ne kemi sjell një fond për ta miratuar në këshill, që është i performancës, që ka ardhur pasi është bëm ledhja e fundit e vitit, dhe pasi është miratuar buxheti, dhe mos gaboj janë diku ke tek 1.6 milion lekë të reja, të cilat ne kemi menduar që të përfshim këtu për të ndihmuar të moshuarit, në qarë kuptimit moshuarit. Jemi në prag një marrëveshje me një organizatë të Trentos në Itali, e cila do vit na ndihmoj dhe të ndihmoj të moshuarit në mirëditë, kjo me një marrëveshje me bashkëpunim dhe bashkëfinancim. Pra ato do të na asistojnë, do të na ndihmojnë, do të mobilojnë të gjithë ndërtesën dhe ne do ofrojmë nga fondet e bashkisë, po themi disa gjëra që janë si tu shpenzime operative, ushqim, energji elektrike për të mbuluar ndërtesën, punojës janë mrena stafit, nuk do ketë punojës, janë mrena stafit bashkisë, do t'jenë të tjera të nevojshme, ujë, ku diun drita, gjëra që janë shpenzime operative. Pra është 1.6 milion. Normalisht që në fondet që do rishpërndarë në shkurt, do ketë edhe një shumë të tjetër që do t'jetë po kaq, pra që duhet të shkëm ke afërsisht tek 3 milion lekë treja në vit për të moshuarit, që do bëhen të qendër ditore që do ju shërbehet të moshuarve. Kjo në bashkëpunim me Trenton, e cila do asistoje Bashkimi Mirdit dhe do ndihmoje pikërisht për të moshuarit. Kjo është ideja e tij Grandi, jam dakord edhe për të moshuarit e Rubikut. Ideja është për të moshuarit kryesisht vulnerabël që janë të smur, të vetmuar, që kanë pamundësi shërbimi dhe normalisht do të transportohen nga Rubiku, nga brenda Rrëshenit, nga fshatrat afër qytetit që do shkojnë, do i transportojnë bashkia. E do qëjtë qendër ditore dhe pastaj po bashkia nga qendra ditore do i shpërndajnë për banesat e tyre. Kjo është ideja e mënyrës si funksionon ky shërbim në Itali. Faleminderit edhe ty. Nuk ka një problem tjetër? Atëherë të vazhdojmë në rendin e ditës, faleminderit zotit. Mund të jetë edhe
për ta sqaruar edhe një pikë për sa i përket fondit pyjor, e cila është një sipërfaqe që bashkia ka përdorur gjithmonë për inerte për rrugët dhe për të qenë respekt të ligjit, kërkon që të miraton Këshilli Bashkiak që pastaj të kërkojmë në Ministrinë e Mjedisit lejet përkatëse që bashkia të mund të marrë aty inerte të cilat të shërben pastaj për mirëmbajtjen e rrugës. Jo, do shkojmë të marrim edhe miratimin në lejet në Mjedisit e tjera në radhë. Kryetarë tani gjysmë në mbledhjes së zhvilluar kështu muhabet. Këshilltarët kanë drejt absolutisht dhe i vlerësojnë për shqetësimet e tyre që kanë. Por kemi dalë komplet jashtë rrugës, sikur tha dhe Frank. Tani i vërtet nuk ke shkuar, por është shumë e rëndësishme mbledhja e Këshillit. I vlerëson jo vetëm për këshilltarët profesional, por qytetarët që na dëgjojnë gjithë. Kështu që ti planifikimin dhe agjendën tonë rregulloje për çembën e Këshillit. Kanë ardhur nga Italia. Se një muaj kemi kohën që e planifikojmë, ne dimë kur është mbledhja e Këshillit, që se ke e shkruar. Që gjysmën e projekteve ne i diskutojmë si muhabet, çfarë do të diskutojmë? Disa sqarime që u dashur pastaj. Sqarimet janë teknika të ndryshme të ndaj Këshillit dhe jashtë rregulloresh të jetë si dalë. Ose le ta lejmë muhabet, dolim ta bëjmë. Lek, falenderoj Lek për ndërhyrjen. Realisht ishte sqarim që duhet ta bëja unë vetë. Do të kishim kaluar gjysmën e projekt vendimeve dhe për Tiranë në Tiranë. Por rrit ku po mbledhet Këshilli. Faleminderit. Mirë, shumë faleminderit, ju uroj punë të mbarë. Atëherë faleminderit, Lega që në fillim të herës, besoj se kërkuam leje për mirë kuptimin, megjithatë, faleminderit. Atëherë kalojmë me pikën e parë të rendit ditës, Ben. Projekt vendimi numër 2, datë 15/01/26, për miratimin e ndihmës ekonomike nga fondi kushtezuar për blok ndihmen me fond 6% dhjetor 25. Kush ka ndonjë mendim, sugjerim? Kush është dakord? Komisioni Ekonomike. Më fal. Fran. Ka le pikën 1 dhe pikën 2 pa në shumë fizikë operacion. Po. Po pikën 3? Atëherë, kalojmë pikën 2 të rendit ditës, projekt vendimin numër 3, datë 15/01/26 për miratimin e ndihmës ekonomike nga fondet e bashkisë. Faleminderit, miratohet, abstenim. Cila ishte kjo? Pika 2 të rendit ditës me fondin e kushtezuar të bashkisë. Të që jap nënkryetarit të ekonomisë, zotit Fran Raja. Pika 3 të rendit ditës. Atëherë, ne kam kërkuar si Komisioni Ekonomike një relacion më të zgjeruar për këtë problem. Administrata e bashkisë ka sjellë në relacion për mendimin tim që jo i pjesë për shumë pjesë, në shumë si përfaqësor, ne kena kërkuar se çfarë mund shërbehet aty. Ne kërkuar relacioni i bashkisë është i paplot. Ne po do të vendos që të kalohet për arsye që është relacion nuk janë në fondet e qeverisë shqiptare, në fondet, por për mua relacioni është këtë i paplot. Megjithatë, të diskutojmë këshilltarë, ne kena vendosur me kalu me një relacion të plot. Mila mund ta shtoj edhe me kujta të bashkisë, se çka kena kërkuar ne ditë dhe çfarë kanë sjellë. Tash besoj në një farë sqarimi edhe kryetari i bashkisë, sepse ky është një angazhim i cili me një shoqat të Trentos do të jenë në nivel organizimi dhe në bashkëpunimi për të ngrejtë këtë qendër për të juar ndihmë moshës tretë. Një kryetari, të pyjore, se pyeta më për këtë informacione. Tashi,
Kush ka në mendimin ai sugjerim për këtë pikë? Kush është dakord? A ka në njëri në sugjerim? Kush është dakord? Po si ai kryetari dhe rubiku edhe zonat përreth. Do ka se apdam të... Pa Abstenim kundër? Atëherë me pikën 4 të rendit ditës, Frani? Pika 4 rendit për miratimin e raport të rësit për shokimin dhe sëplesin e ardhërve, ne kena miratu në parim, unë të bërku nga lega të atimit dhe lega finansë, që këshilli të sërohet kush janë taksat dhe tarifat që janë me ligjë dhe cilat janë ato pjesë që në të këndjerë. Sepse më të hymë, sepse në nuk e gjendë në shumë, venim këshilli ministrave, as ligjët, pra këtë në nuk këshilli që të ndahen kush janë ato që janë caktuar me ligjë, cilat janë ato që në të këndjerë. Okej, faleminderit Frani. Përshëndetje, ju uroj një ditë marrë një kombëtare për vitin 2026, është njëzën. Atëhere, përsa i përket edhe diskutimit që është bën Komisionin e Ekonomisë dhe pyetjes ngritur nga Komisioni, është të përcaktuar me ligj janë taksat vendore, që i takon taksa e ndërtesës, truallit dhe tokës dhe kategoria e taksave të ndara, që janë kategori që mlidhen nga institucione palë të treta, mund t'i themi, dhe përqindjet që i takon bashkisë alokohen çdo vit sipas muajve përkatës. Ndërsa tarifat janë të vendosura plotësisht me këshill 100% sipas propozimeve që bëhen nga bashkia dhe nga vendimet që merren me këshillin bashkiak ku miratohen dhe në paketën fiskale. Për sa i përket pjesës taksave, Këshilli Bashkiak ka të drejtë sipas ligjit aktual, domethënë që është edhe i miratuar për momentin, të bëj diferencimin plus minus 30% për sa i përket taksave. Domethënë në taksën e ndërtesës, në qoftë se për momentin e kemi 126 lek metrin katror për sa i përket biznesit, Këshilli Bashkiak ka drejt të rrisi ose të ulë me 30% këtë taks. Ky vendim është marrë edhe në vitet e mëparshme, ku është bërë për njërësit administrative, është bërë ulja me 30%, edhe nuk është se ka ndryshime. Të shohim me projekt ligjin e ri për sa i takon taksës ndërtesës, në qoftë se do të jetë me të njëjtin, do me thënë do të vazhdoj me të njëjtat vlera, apo do kemi ndryshime, ose do të lejnë apo jo këtë vlerë. Vlerë dhe pjesën e diferencës. Mund të eshin fare, mund të ashtojnë varet sa përqind miratohet me ligjë. Kush ka në një pyetje tjetër? Frana je i qartë për... Kolegë Gudar, Po? në këtë projekt vendime diskutuam edhe në mbledhjen e Komisionit të Ekonomisë, edhe në Komisionin e Ekonomisë ku diskutova, kërkova që është një projekt që kërkohet diskutim të gjerë dhe sidomos në kryeën e bashkisë. Dhe për sa i përket relacionit që na ka sjellë drejtoria e buxhetit, është mjaft saktë i detajuar. Edhe për sa i përket mbledhjes së ardhurave është për përgjithësi. Edhe për ai që është skeptik, ç'është e vërtetë do ta themi. Por problematikën e shohim tek planifikimi që ne i kemi dalë për zot bashkisë ndërtit, që të rrisim të ardhurat tonë si bashki, por ne kur i planifikojmë edhe të ardhurat në nivel të dobët, në plan, ne realizimin e kemi pa e fillu punë. Jemi realistë që thot këtu, i pritshmëria planit 2026 është 88 milion e 130.000. Plani për vitin 2027 thot 89 milion e 140.000. Pra kemi të bëjmë me 110.000 lekë në plan, pa ne realizimi. Pra, në peshën specifike të buxhetit, ne kemi dhe shëntar politik të bashkisë,
që diskutojnë për buxhetin që mos ta duar trokasin këtë pikë të pandë të buxhetit që shteti afron, sepse është buxheti progresiv e kudiun. Po dakor, e vërtet ashtu është. Por edhe të ardhurat tona si bashki du të jenë progresive. Nuk mund t'ja lejën vetë që rritimi me 100.000 lekë të reja, 1 milion lekë tjetër, apo 10 milion, por du të rritemi me 100 milion. Du të apyt shakudajnë e bashkisë për shumë informacionit të bashki, përsa e përket biznesin. Tu ka ludime që dikush pagull, dikush s'pagull. Ka selektime. Unë nuk jam nga pjesë që të dyshoj, por kërkoj informacion. Kemi pas administrat bashkisë edhe këshilltarë që nuk pagushin detyrimet dhe tarifat vendore të bashkisë. Sot ku jemi? A është realisht të ardhurat e buxhetit pak më mirë, janë. Po jemi shumë do. Në peshën specifike të buxhetit kemi pasëra poshtë 10%, tani jemi 10-11%. Po jemi shumë do, du të jemi 25%. Kur shkojmë? Kemi investime që afrojnë qeveria, por kërkon punë ka administrata bashkisë, konkretisht për paket në malive. Ku jemi? Edhe sa biznese në një ditë do të zhvillohen. Sa ne i suportojmë këto biznese nga bashkia Mirëdit, nga administrata bashkisë. Dhe ne s'kemi në kundërshtim këtij plani, sepse ne po miratojmë, siç kemi miratuar paketet fiskale, buxhetin, është një projekt buxhet për afatmesën, 2026, 2027, 2028 edhe 2029. Normalisht që do ta kemi. Por është pamje e fushë. Për mua. Faleminderit. Faleminderit, kolega. Vetëm një grasi mund të bëjnë. Hecet janë me 3% edhe sallën bukurie 2%. Taksa. Se ka bëjë me duke Pesha specifike. Pesha specifike, pra tërë, se të janë 2% që rritje e madhe drastike, që më të në krasohë hecet me sallën bukurie. Sa po të kuptova. Po pra, duhet pa, i kuptohu, po hapën, i kuptohu. A shumë e thjeshtë. Një. Jërgeci me rruj, parukirja pret flu. Po pra, nuk janë nuk taksohen në të lloj. Tu ta taksosh ma shumë hecet të rritë. Të pyeta ditën e mbjetjes për kontratat e linjave të tyre, të shi pyetja nuk ka. E di pyetja, po pyetja s'ka. Të shi ku do ta mësojnë për me votu, se duhet me e ditë. Çem të votu, por ti thon dikuj që bëhet profesor një ka thotë. Çfarë votu? Ti ka thënë më së vjetës. Ku janë të pyetës në vetë? Janë për e dronë sa dimë. Nuk votu të dimë. Nuk votu të dimë. Profesor? Kene, profesor. Okej, rendën minerare, që shumë di, sa taksa, se ti mi bojnë një kërkesë për a një mujë gjysë, ti mi bojnë kërkesë për pasurimin e taksat e si mjërë bashkënia, taksat e për a një mujë gjysë, sa bojnë në kërkesë? 2. Tash mund të bëhet për 2025 në fiks. Mund ta bëjmë për 2025 në përsëritje. Ti mi bojnë një kërkesë, në rregull, apo s'na ka ardha si lloj përgjigjie, dhe shumë di renda minerare, sa të ardha ka bashkia Mirëditës, shumë që shumë shkrim s'na ka ardha, a mund të di? Po, taksa, kjo taksa e minjerave, taksa e minjerave Mirëditë, sa lek ndell bashkia Mirëditë të minjerave? Sa lek mlidhet nga Ministria e Financave dhe alokohen këna për shenja jonë. Në bazë të shitjeve që... Për si përfaqe, për terren që... Po, për terren që taks trulli edhe trulli në shërbim biznesit. Për objektet ashtë taks ndërtese... Në total të vitin 2025, sa le ka arkëtu bashkia Mirëditë prej minjerave? Po, evidenca nuk është mbyll. Okej, nuk janë mbyll evidenca. Çështja është, unë informacionin edhe kryetari i bashkisë e ka dhënë në për dëgjesa. Për sa i përket përqinjeve është pesha specifike si numër biznesesh, jo sa të ardhura janë mbledh.
Përshinja që e keni në material është peshë specifike e atyre kategorive në krahasim me gjithë bizneset që operojnë Bashkinë Mirdit si numër. Jo sa të ardhura janë mbledh nga ato. Për sa i përket bashkia, sigurisht që i shën taksa, se nuk është se nuk keni informacion se shushta i me jetë. Taksat shkojnë për taksën e ndërtesës trullit. Trulli që është shfrytëzim biznesit që nuk i përket trullit ndërtesës dhe tarifat që janë vendosme po me vendim Këshillit Bashkiak. Rrugën që banë unë e di që është e përfshime në kontratë, pakten nga informacioni që kam marrë dhe kam pyet këto 2 ditë, është e përfshime në kontratë. Po. Për 2024, s'ka problem. Po shkëllë një vitë parë. Sa ka mbledh Bashkia e Mirdit? Apo se keni? Tashi, tarifa e minjerave është 30 milion minjera e madhe këtu, që i paguajnë me 10% zbritje maksimumi do të shkojë te 28 milionshi, po i mbledhin të gjithë. Ke 60 milionshi, po themi që i bjen minjerave janë të mbledhme sepse janë fix bizneset që paguajnë rregullisht dhe janë shumë të rregullt. Ajo a pjesë tjetër. Unë në si sektor flasim për çfarë tarifon dhe çfarë mbledhen tarifa. Pjesa e tjetër për te duhet të jenë, nuk jemi ne kompetent për t'ju përgjigjë pjesës tjetër. Atëherë. Po mirë, ne, a nuk mund e gjë pas i ligja se gjë për shembull se on di bashki tjera që kanë thënë një lloj ligji me atë këshillë këto, që 20% fitimit janë aspekte ligjore shtetërore. Fiks nga ministria. Aja është e përcaktuar me ligj nga ministria që jo, s'ka. Do të lutem. Çfarë janë toksa? Tash Zoj, një sekund. Po. Një minutë, o Mariana. Po du bun pyetje. që të bajnë gjitha rakordimet me bankat e në me thesorë. A mund të vazhdojmë, do t'ju lutem? Do t'ju lutem. Dy gjona që ngrejti Leka, që për mu janë objektive, pagesat e ambienteve që shërbejnë. Kryetar, o be rregull, o mylle edhe të hikin. Tashi, flet një, ne du me bo pyetje, më du mu sqaru, këtë të flasin as me rëdesh. Tashi ne jemi gjithë të rritur, është edhe munges edukate, gjëja më elementare, s'po thona për... Do t'ju lutem, a mund të flas? Të shikoj më leje. Për sa i përket ngrejti Lega një diçka krejt të drejt për pagesat e tarifave nga gjithë operatorët që shërbejnë Mirdit. Do t'ju lutem, t'jeni të kujdesshëm, sepse të trajtohen të gjithë njerëzit një lloj dhe mos ketë njëri pagun tjetri s'pagun. Për sa i përket kjo e dyta, rritjes taksave, nuk shpresoj Lek që do të bëjmë një gabim tillë dhe besoj dhe ne si këshilltar që të kemi ne dëshirë me rrit taksat në Mirdit, sepse niveli ekonomik i joni dihet totalisht. Dhe në këtë drejtim, jo, jam dakord që shi që ajo punë ka ik ajo, por dhe nuk aletoj që nuk paguajnë gjithë. Por diskutojmë realisht. Jo, ajo që duhet paguajnë që të gjithë, Po tani se s'ban që ne kemi të dobta. këtu jam dakord me ty, të thash që jam krejt dakord me anashkalimet jo. Por kërkojnë shkalim, kërkojnë informacion.
Ku jemi? Ose ti themi që Jo, duhet një bilanc I plot, qoftë dhe tolerant, por të argumentum, se në qoftë se kemi një biznes I cili nuk ka forcë ekonomike, ti themi se X biznes nuk ka forcë ekonomike. Se dim shumë mirë që ka shumë ambjente këtu, qofshin edhe kafe, të cilët spagujnë qirat e drita. Për 2007 Se në momentin që nuk e fushi biznes, nuk e biznes I hapën, po hajnë. Biznesi në matë hapë dhe me ndjenjën e shpresës. Në Shqipëri nuk funksionon e vojtës. Në Shqipëri. Në përbohet, japi nima. Po e shef sa biznesi do të japi nima për me e nima. Jo me e në bunga tasë. Tasë pa punë të kimi gjithë. Nuk ka, jo I njëni halësë dhe nuk ka. Atëherë kush është dakord me kalu këtë pikë të renditditës? A ka bizneset mesme në mirëdi që nuk paguajnë taksa? Miratohet, faleminderit. Pas, ka. Në momentin që të duhet të ndu informacion. Si ja për me almora të Kalojmë me pikën 5 të renditditës. Për vendimi numër 1 datë 12/01/26 për trajtimin me bursë për nxënësit e shkollës mesme Shën Jozefi Kundor. Kush është dakord? Shumë dakord, është një familje me gjendje shumë të ekonomike. Faleminderit. Atëherë kalojmë me pikën 6 të renditditës për një shtesë në VKB-n 79 datë 30/09/25 për miratimin e artës së linjave të transportit mësuesve dhe nxënësve. Kush është dakord? Komisioni Se nuk ka funksionu komisioni, pranej. Propozimi si ta zyre sa si morë energi. Po keni në pyetje në gjotë? Tarifat. Po kene me ato dhe vitet e tjera Pasimi mbledhjes para kësaj që ne bëm tanimin e tyre, dhe kënë ca shtesa për të miratuar. Kush është dakord? Miratohet, faleminderit. Atëherë kjo është kemi pikën 7 të renditditës. Po, të që kemi vetëm për riformulim të projekt vendimit, kemi edhe një shtesë të vogël për riformim. Që kush ka nëjë problem? Karriera ke Urafani që merre një njerëtet. Jo. Kush është dakord? Po. Për miratimin për dhënien në përdorim, heqje nga fondi pyjor kullot publike, numër kadastral, numër 20 C, sipërfaqe prej 0,6 hektarësh, ekonomi pyjore kullot kulme dërven në administrim të bashkisë Mirdit për shfrytëzim I inertesh në funksion të mirëmbajtjeve të rrugëve rurale. Kush është dakord? Miratohet, faleminderit. Pikën 8 të renditditës, projekt vendimi numër 8 datë 21/01/26 për miratimin e sistemit të pikëzimit për programet të subvencionimit të qiras Bashkia Mirdit. Kjo është në aspekt teorik. Si problemi është sepse jo të gjithë domethënë ne nuk njohim gjithë këto, por për ato pjesë që njohim, mos nuk kanë ne. Kush ka në I pyetje në I sugjerim për këtë problem? Atëherë kush është dakord? Masa ne I shohim me përparësi beno, kur kemi vatë, se kemi pas pak kohë. Kalojmë me pikën 9 të renditditës.
Projekt vendimi numër 9, datë 21/01/26 për miratimin e pagesës plot dhe për dhënët e qiras mesatare të tregut për qarkun Lesht sipas shkresës 22/412, datë 06/12/19 Bashkia Mirdit. Kush është dakord për këto tarifa? Faleminderit, miratohet. Kemi projekt vendimin numër 10 për miratimin e pagesës qiras për një periudhë një vjeçare, projekt vendimin numër 10 datë 21/01/26 në në pikën 28 dhe 29 të personave ke tabela, ke persona që përfitojnë këtë drejt, në fletët që ju ka ardhë, Bardhok Zefi ka qenë i shkruaj 2 herë, një lapsus dhe dhënë që të shkruaj Prena Mark Ramaj. O shkruajt Bardhok Zefi, besoj që i keni ato. Unë them që ajo avem 2 herë Bardhok. Kush është pro? Miratohet, faleminderit, kush ka në i pyetje sugjerim? Lega?